Edhe pse pa prova, presidenti amerikan Donald Trump akuzoi një grup njerëzish se po dietërsojnë votat e milionë mbështetësve të tij. Kreu në detyrë i shtetit mbajti një fjalim për para antarëve të partisë së tij në shtëpinë e bardhë në orët e para të së mërkurës, kur shumë shtete duhet ende të njoftonin rezultatet. Dua të falenderoj qytetarët amerikan për mbështetjen e tyre të jashtëzakonshme. Miliona njerëz votuan për ne sot, por një grup i dëshpëruar njerëzish po përpiqet ua tjetërsojë atyre të drejtën e votës dhe ne nuk do ta lejojmë. Trump, që po kërkon një tjetër mandat në krye të shtëpisë së bardhë, pretendoi për një fitore të jashtëzakonshme në këtë proces elektoral. Rezultatet e sotme kanë qenë fenomenale dhe ne po bëhemi gati. Jemi të gjithë gati të dalim dhe të festojmë diçka që ishte kaq e mirë dhe kaq e bukur. Një votim të tillë, një sukses fantastik. Qytetarët e këtij vendi kanë dalë në votime në shifra rekord. Nuk ka pasur kurrë më parë një mbështetje të tillë për lëvizjen tonë. Trump foli për fitore të republikanëve në shtete ku nuk pritej të fitonin, si Florida, Ohio, Texas, Georgia, Karolinën e Veriut dhe u shpreh bindu se kundërshtarët nuk do të mund të arrijnë.